të ndash për ditëshmërin me disë tokës dhe detin. Në portin e Durcit ne takojmë Gjergj Xhamin, i cili prej 39 vitesh ka ushtruar profesionin e peshkatarit. Për Adrianet, kapitenin dam vështirësi që e kanë shoqëruar në këtë rrugtim të udhëhequr nga të papriturat. Shumë e vështirë, shumë e vështirë. Cila është pjesa më e vështirë që do të përshkruani? Largësi nga familja, frika sepse deti ka ato problemet e veta? Si ta përshkruani? Deti, problemet e detit ko e keqe. Ka vështirësi, është masa. Gjithë një moment të vështirë që gjatë gjithë këtyre viteve që jeni përballë? Moment ai të vështirë sot. Për shembull, ku do veçoni ti? Për më kanë keqe më, që kemi lundruar për detin. Ne kemi problemet në det janë shumë, janë jashtë masa vështira. Janë jashtë masa të vështira. Nuk flet dot në krevat në shtëpi, jo të flesh në det me gjithë kohë keqe. Ose të mështetesh i orë kur ke pushimin ose ke. Por më shumë se panjohura që i shoqëronte në çdo lundrim për kapitenin, vështirësit janë rritur vit pas viti si pasoj e mungesës së mbështetjes nga ana e qeverive shqiptare. Ndaj, a i nuk e fshek keqardhjen, teksa shprehet që shqiptarët nuk po e trashgojnë më këtë profesion. Faktikisht po trashgohet nga pak njerëz me fjalë, po të shi kanë ardhë egyptianë edhe po e marrin ato këtë sektor me fjalë. Kurse shqiptarët ja, nuk po e trashgojnë. Po pse? Po nuk e se ka një perspektivë, nuk ka perspektivë. Nga shteti nuk e se ka një më shteti këtë ketë subvencione. Në gjithë botën subvencionohet peshkimi. Edhe në kone në Verhojgjës kemi përnu në atë kohë, shteti subvencionohet dhe se ishe ushqim për popë. Sot asë ka subvencionime. Pra është e vështirë të sigurur të jetesën me këtë profesion? Jetesën. Në talë është bërat pak të ndjerësh rogën. Taksa, detyrime, shpenzime, mjetët gjëtje e peshkimi, aparatura, përshkuripera, gjitha këto të i bëjmë vetë. Një profesion ku krahas vështirësive nuk mungon edhe pozitiviteti, veçanërisht për ata që kanë vite që ushtrojnë. Po për ne po që kemi vite që punojmë edhe nuk largohemi dot, në sjellë drejtësi pa tjetër. Po sekreti është të tjenë mjetët sa më të mira, që ti t'jesh, kesh garanti në ndrimin që ti bënë, t'jesh sa më komod, t'jetë ndime shtetit për modernizimin e mjetëve, edhe knejsi e pësa i vjenë. Duke pas gjitha këto, rritet prodhimi, rritet të ardhurat. Si pas kapitenit Xhami, në kushtet me të cilat ndodhet ky sektor aktualisht, duket se nuk është zgjedhja e duhur për të ardhmen. Këto momente nuk mund t'i themi njeriu, për shembull, hajde ti investoj, sepse kurse kur ke mbështetjen e shtetit, atëherë po, se ke dhe shtetin krah, je dhe vetë edhe bashkëpunon shteti me privatin. Por cila do të ishte mënyra për t'i hapur rrugë investimeve në sektorin e peshkimit dhe njerësh për të rritur interesin e të rinjve që ta zgjedhin këtë profesion? Por tak mund të jetë, se ti pagu detyrimet, taksat e ne janë jashtëzakonisht të mëdha. Imagjino, unë kam makinë, duhet paguaj 100.000 lekë që të vinë punë. Pse duhet paguaj unë lekë që të në portë? Kam punën tini. Në që duke fillu nga problemet jamë. Që shteti këto mund t'i rregullojnë me shumë pak punë, nuk është në i është. Qopë se këtu në limonë, në shëllë, peshkatarët, për problemet që kanë për kantierin. Kanë dhënë subvencionime, në shëllë, po kanë marrë ata diku që ka qenë gjendje më të mirë, kurse tjerët për shumë që janë më të dobës, nuk... Me gjitha të, për te i vështirësive që i shoqërojnë çdo ditë, ata që kryen këtë profesion, besimin e Zotë mbetet udhërrëfyesi kryesor, duke u shndruar edhe në motivin pse nuk e praktikisin peshkimin. Me Zotin, po deshi Zotin, në shëllë, u bë 3 muaj ku e keqe, 3 muaj. Kanë bë barkat dhe s'kanë bë 100 orë lundrim, 100 orë, 150 orë lundrim për 3 muaj. Shumë vështirë. Taksa duhen pagu, detyrime duhen pagu, licenca duhen pagu, regjistrat e tarë duhen pagu, ta thajë hyrjen portë duhet pagu, bankina duhen pagu gjitha. Nuk den me dalin detaj, po si pagove.